Now the duty of the candidates and of political leaders is to remain calm and patient and await the results. Tani detyra e kandidatëve dhe udhëheqësve politikë është që të mbeten të qetë edhe me durim dhe të presin rezultatin. I know that in the excitement of the moment some people have declared victory, but of course we all know that the results are not yet final. E di që në entuziazmin e çastit, entuziazmin e momentit, disa kanë shpallur fitoren, por nuk kemi mbritur ende aty derisa të dalë rezultati përfundimtar. So let's stay calm. Kështu që le të ruajmë qetësinë. Let's wait and let's see what the people say. Le të presim dhe le të shohim se çfarë thotë populli.